duket kjo kroqera e natës? Duhet të jetë romantike dhe të shohësh yjet në det. Sa do doja të isha aty me Taro. Do të kënaqesha sikur të kaloja një ditë me Kajton. Do të ishte mrekullueshme. Ai shkreton. Si nuk ndryshuat ju vajza? Më pëlqen që të shkoj edhe te parku i lojrave. Jam e bindur se me Kajton do të kënaqesha shumë e paharrueshme. Hey! Të dua shumë. Edhe unë. Sa bukur! Më falni që po pastroj. Mbërrit e pikërisht në momentin kur gjërat po shkonin mirë. Do të thot po shkonin mirë? Të më falësh, por a nuk do të studioj ati? Unë nuk shoh njëri tek tavolina të përkullur mbi libra. Si do t'ja bëj? Pushimet po afrohen dhe nuk arrit të studioj dot. A nuk ndjen edhe ti diçka këtu? Pikërisht në këtë E vend? çfarë duhet të ndjej unë, ma thuaj pak. Argëtimin, unë s'mendoj dot për gjë tjetër. E di se po më pret. Si do t'ja bëj vallë që adhuroj verën dhe pushimet? Është e kote ka mendje tjetër kund, nuk doja dalim dot. Na duhet të ishim dorë nga ideja se ajo do të studioj. Si thua, iki më mirë? Në rregull. Mirupafshim. Tani bjast me lëshë. Nuk ma do të frym, të lutem me lëshë, të lutem. Mua s'më duhen ato dy mësueset. Mund të studioj edhe vetëm. Në këto libra do t'i gjej ato që më duhen. Do t'i kaloj provimet shkëlqyeshëm dhe s'do ta vras mendjen për të mësuar gjatë verës. Do të shijoj pushimet dhe do të shkoj te parku i lojrave me Kajton. Mos ndoshta dikush ta emrin tim. Ç'kemi Kajton? Ma mori mendja se ishe ti. Çfarë po bën aty me gjithë ato libra? Mësuar nga Shqip Kinema, na ndiqni për episodet në vazhdim vetëm në Shqip Kinema. E mora vesh. Pra pas ke probleme me matematikën, a? Pse ti nuk e? Jo, unë jo. Kam qenë gjithë një mirë në matematikë. Sa zili të kam, je shumë i qetë. Mua s'më ecën. Duhet të kaloj gjithë verën duke studiuar. E po, atëherë pa çfat. Nëse i kalon provimet, mbase do të bëjmë diçka bashkë gjatë pushimeve. Vërtet e ke? Do të kaloje pak kohë me mua? Sigurisht. Te parku i lojrave? Po, në rregull, ku të duash ti? Ura! Këtë verë do të shkoj me Kajton te parku i lojrave. Do të studioj dhe po i mora provimet, do të dalim bashkë, më premton? Do t'i marr provimet dhe do të kaloj një ditë bashkë me ty në parkun e lojrave. Çfarë mrekullie! Do të studioj ditë e natë. Do të mësoj përmendesh të gjitha formulat dhe atëherë do të rri bashkë me Kajton.